Kukam ben Ahmet Bob ya. Elam oğlum. Hadi çok saydır lan. Arda, uş birti Mohamed. Ni kogi ki? Hiruş. Hiruş amuide. O pinci şamı Mohamed. Oh. Hares. Kanzamar. Aykın ipru suksesin eşkolosa. Çöçüne şuva. O, sadi kan pat libreza mi moş ke kalu? Meni kotuşe? E ku e murat kotuşe? E pse muri gjushi pe kotuşe? A është normale e mësusja jote? Që është mërët mizë në transformi që të kotërshe? A është në vetë ajo? Parë psikopatje? Nuk i qitë të mërët mizë në transformi që të kotërshe? Ka, do, nëse ja qitë e veshën djolle të të parë. Nëse ja qitë a veshën djolle? Ja qitë se kotërshe a për nëzonë sa është ta s'ka ditë ma mirë djolle. Po pa morë para si është mërët kjo në transformi aja do të mjetë bullnet mizë, do të mjetë kura ajo për shkullë. Jo mja hu bet besimin të mja në transformi që të kotërshe. Dhe ma në me në klasë forë pa lidhe... Po nuk qitet mija, hejt mus me ditë kënë, do t'mja qitë peshëm i dhëmë bullnet për shkollë. Po fakt. E jo këtina mija u për shkollën, kë mese së ka do me shku në shkollë, gjitha detë fejke s'du me shku në shkollë, s'du me shku në shkollë. Ka me bua në kesë për në susja ju të gjallja. Edhe ti ki me t'i. Qëta e ka qitë? Gjush qipe. Gjush me birë t'ja s'pë dishtë qipa? Dhenë mërë me pulë këma i gjolli këtë në shqeot? Po shme që të folë gjermonesht, edhe kështë t'i për të dekret. Po që është se dhenë mërë kjo është gjollë shumë i mirë? Ko, ko e ka gjithë? Kjo ma i mirë i familjes tërë? Hares, ti? O, mu veç në të është më ka prishë suksesën, bre. E, pse ta ka prishë suksesën e tirat në ta? Po, ki tirat i kom nishë, veç të dishë dëmë. Shka e ki? Ki tirat nesh. E dyshin ta ka prish sukses, ne? Ashtë me normal e mësusja ju të mërë krejtu dosh me ti qik nisha? Ej, oj ti, ashtë normal kë? Pse? Po ti ape me mërë që këtë nisha i ko. Ti këzoj që këm kalu. Haaa, unë menuva që... Unë menuva. U dë vërop taj zëta i normal e paske marrë ftyrën. Ta paske prish suksese se ti paske pas me bonomin, me... Me knaq me sukses. Kom anë ku, këmi thonë mja bërë nishë, shumë ato. Ja nishë, a kërët, jasë kome të aflinë që atë klitoret, atë hamomin, librezet. E ti princesh, që s'ke kalush? Mën e komonë, e një kotë. Ku e ke monët kotëshe? Gjuhë anglize. A, është mëra jo normal që është më ta qitë nishë matematikë tja gjuhë anglize dhe shi e dhe uj? Oj, mam, a e të minu që kejtë fujnë, që ku lidhën anglisht tja me matematikën? Në me të apeni vetë, qështë a ka qitë katër nëshë, a katërshë në... Katërshë. Në matematikë janë lishtë në dhe. Që a këtë bëjë matematikë janë dhe. A i të në gjiku që i të fulle lo, qështë? Po ka darë ku e ka morë katërshë kjo. Oke, ka morë katërshë në anglishtë, e ti pëthu e ka morë katërshë në anglishtë, a matematikë në dhe nuj. A dhe ka të zëmë dhe fiqë. Në kërë matematikë, a kur gjë në anglishtë, atë janë lishtë, a së të tërsenë të matematikë. Kus mre? Iran! Kure mësore me të anglishtën? Oh, very good edhe në Iran anglishtër! E a e budalica ja ka prish suksesin, ja ka qik katër shatër! Oh, Iran, very nice! Nice to meet you! Allah, Allah! Ja du me buam kesat e të mësusja jute, të arsimtoria e kësana dhe të kudesori i harishit. Ja se buam kesat e shkullë më shë zorë, fatë! Me shku me kallë kemë për benzit. Ku me shku me buan pjesë? Hajt boci të e një shu. Po shimë të këndshëm, hajt su kri puna. Po shfarë pushimit këndshëm, so kini pushim. Të kemë shnetë në lozë tira ka të kështë. So e kanë tonë që kini? Dhani pushim, so e kanë tonë? Nëndit. So? Nëndit. Nëndit pas i me manë zi jetë një mu. Hajt që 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 që. Hajtë qënë. Qënë të e shatë tash, më sëndi me më shep një ato libreza, jenaj më shafir më zgaponim, a në shqyta mos ti me le, ti ta ka prish, ti suksesin dyshi ma e pes. A, vë, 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 lejnë, vë, lejnë. Shtilëm, lejat libreza, më së të shekush.